Mirë se erdhët! Mirë se erdhët! Përshëndetje të gjithëve, përshëndetje! Si që kemi bërë sot, për që kemi bërë, kështu enigmatik se muzika? Për që shko kemi një tjetër sot me të ngjyrë? Dale! Është nga ato këngët, kur ti e nisë emisionin në domje, në një e gjysë me ti ku jemi? Në një tjetër planet. Në një tjetër planet? Ti ku do të Marsi, Mërkuri, ha, si është horoskopi sot, të dalim pak të horoskopi. Jo, mirë, horoskopi, po mendoja një planet që i përngjan tokës, po edhe andi është temperatura shumë e lartë, nuk do roni do të asin. Po kushtë të lëtu të shkosh një të planet të sjedh me këmë në tokë David Geta, merë një kitarë dhe nisi me emisionin me kitarë, nëse nuk e dua me hapsirë, mirë se erdhët e gjithë, edhe knajsi që nuk i ndani trokit. Pa tjetër, po si mund të ndajni me këtë Ermal Peqin, me këtë Brenton Spahiun? Si mund të ndajnë, ja më thoni ju mua, që kemi Brenton? Si ka njësër sot se dhe rrështë që dhe ta një kalojmë të latinja, këtu është ironia, hop! Rrugës që po bia, kështë ka shumë dashkërështu se shumë kuptova pse, edhe gjithë për shita duhet të duhet të shangë dhe shumë Brenton një këtu që vjetë në batë përshirë. Ose bëjë që edhe martohen, kur kanë ko? Shtu që letë martohen, letë i ruajnë traditat, do njerë temi o bëbë kush bëndasëm se fidon të hënë, maron të shtunën, po u kam bështypjen që ndo njerë na duhet edhe ajo adrenalina, ajo festa, të kërcejmë pak, të duren që knazën e tua se kam taka në kërcejnë tot. Ne për botën e për fisin e bëndasëm. E vërtet është. Për shumë dhe... Për ne gjithmonë të këshmi dasën të vogël, vetë me njerë zëshinojnë. Janë ashinë të tre, për botën bëjmë si kur duhemi. Po normal, të një disa gjëra, si është ajo popu sa gjëra bëjnë e mentarë. Ndërko, do të më duhet të përshëndes edhe stafi për një punë që me patirë të do të të shkërgjyër, si do mos kur... Po, dhe ne nuk shikojmë atë që... Por, Brenda Spahiu, ka një por, me portretin të ndë karizmatik, interesant, dhe master chef. Që sot që ka pak sa i fjetur, po... Unë jam i fjetur... E ke gabimi, e ke gabimi, e ke gabimi... Pra daj pra e thash që të gjosh pak... Ideja është tu... Yes! Që ne sot jemi prap në Meksiko. Gjithë Fresh Garden i në pati si atë. Nuk kam si atë Fresh Garden, jo. Që bëhet këshu më vla? Sot është Quesadillas. Quesadillas. Ore, mos do shkosh në Meksiko vla, dhe s'dim gjë. Unë falj pak, e marim korik në? Po. U me ndonë ti se do iki unë. Mos e falon një këgjimin në krua Meksikane. Jo, jo, qonë videot kështu. Dëshmit e ambasada Meksikane, kam promovuar kulturën Meksikane. Ta shikosh brendin pasaj në Meksikë, për Kuba, në përgjërat bukë. Ambasada Meksikane shikon dhe këtë video dhe thot Oqi. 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 I bën spanjolë dhe Meksikane të flasin greqisht, Brenton. Adere, file në thua e qëfar kemi sot. Quesadilla, bra. Okej, sot kemi quesadillas, ka shumë përbërës, ka shumë shije, ka përzirje mishër, si të pullës dhe të vichit. Kështë ja lejmë pak pjesës tjetër. Edhe mishë pullë edhe mishë vichit, shqiptar përgatitu një. Nuko... Se shumica mund thonë e, po sa harë që paska kjo. Bravo, sa gjithin, unë mendoj që shumica mund thonë e, po qa ka kjo, e? Edhe mish biqe, edhe mish pullet tani. Da e mëndet pak një të vendosin një. Nëse ti do vendosin vetë një, drishtë e pullet, se po i biqit. Vendos spejt. Shiko, kam dhe dy spejtsa. Nuk është se kam... Okej, tani është momenti që abuzon. Mos duaj me ushimin. Dë gjitha abuzoj me pushtetin. Ashtu dhe. Pushteti është i popullit. Dhe kur temi është i popullit, Sara Gjordeni ka një apel të rëndësishëm me gong pa gong, ajo e thotë pa. Pa tjetër, ne të tre kemi një apel, jo vetëm... Jo, ne të dy, se kërë ikëm. Tani pse përfshime dhe të kotë? Ama mi me që nga gongut. Ne të dy, hajde. Kemi një apel të rëndësishëm. Nga kjoj moment, deri në fund të emisionit, ju mund të merrni te ky numër që shikni këtu poshtë dhe të rezervoni telefonatën tuaj, pasi ne kemi edhe një quiz i cili nis në orën 12 dhe përfundon në 12:30, ndërsa pjesa e dytë e tij, nëse nuk na arrini në pjesën e parë, nis në orën 13:15 deri në fund të emisionit, kështu që telefononi edhe jani të bëni fitues. Ka personazhe në puzzle të rinj, sepse kemi pasur një javë plot me fitues, por kjo është zot asgjë, e rëndësishme që ju fitoni, bizneset janë aty dhe ofrojnë shërbime dhe dhurata për ju, ky është lajm i mirë. Ka filma shqiptar, besoj deri të premten do të azilim atë një mënë e filmave shqiptar, ka kutit të zes. Vërtet do të zbulon shqiptar? Në basë, i zbulon publiku, kemi edhe në fund lojën e fjallëve, ato gërmar që ju bëjnë lëmsh në gjithë shpinë, që e që bani lojën e salës edhe pas taj ka edhe pak këfuzitet, jo po pse, jo po sekondat, jo po ikën, jo po erdhën.
ju thjesht telefononi. Por kemi edhe rubrika të përditshme. Kemi edhe rubrikat e tjera, e nisim me rubrikën për një fizik të mirë. Shkojmë në palestër dhe bëjmë sa ushqime përpara se të lexojmë horoskopin. Dhe më pas kalojmë në kuzhinë për pjatën e ditës. Kemi të ftuarin sot, këtë pjesë të Aler Malit. Vjen Zerka në studio për dy pipet e ditë të fundit, me sa duket e ka marrë shumë seriozisht në një interval kohor 2 javë, ka nxjerr 2 klipe mos gaboj. Zerka sa futet pranë Vera dhe Vera. Lançon nuk i lë fare artistët e tjerë, ose vjen vetëm ose vjen në bashkëpunim, po s'ka rëndësi, gjithmonë dëgjohen shumë këngë. Po mora vesh edhe që ka shumë të tjera, nëse menduat se dy ishin shpejt e shpejt prisin se ka të tjera, i zbulojmë sot në hapësirën e intervistës VIP. Ishte të premten, por e bëm të ende që ta kapnim edhe ta kishim Zerkën në studio. Unë them Sara Gjordeni. Të ikim. Jo ti ikim ai vajs. Po ti na të ecin tënde dallg dallg bregdetare. Po. Ec njerëz si dallg. Ja, op, op, aty ri pak. Ktu. Fiks këtu. I ri përshëndesim dhe njerë njerëzit që na ndoqën e do na ndjekin në orën 13:30. Faleminderit shumë që jeni me ne. Dhe tani dall dall. Shohim palestrën. Ja këtu me dall. Mirë se erdhët, faleminderit. Thank you. Përshëndetje miqtë e misionit Rocket, jemi përsëri në ambientet e City Fitness Club dhe sot do zhvillojmë një klas pilates dhe do përdorim llastikun. Të gjithë mund të blejmë një llastik dhe ta përdorim në kushte shtëpie. Do kapim një nga një muskujt e krahëve, kështu që mos humbim kohë të fillojmë. Marrim llastikun, fillojmë bëjmë një nxemje, hapim llastikun sa gjerësia shpatullave, duke llogarit pjesën në lart, ulim llastikun poshtë. Marrim frymë llastiku lart. Fillojmë avash avash fusim lëvizje gjithë pjesën nga pjesa e mesit e lartë trupit. Vazhdojmë disa përsëritje. Dy akoma. Gjithmonë lëvizjet janë të kontrolluara me frymarrjen. Me ngadalë ulim llastikun poshtë, tërheqim dhe ulim poshtë deri në fund të prekim bifet. Avash avash, ngrej lart, zjatemi dhe sjellim para. Vazhdoj disa përsëritje akoma. Edhe dy. Gjithmonë të jetë frymarrja e rregullt. Edhe një. Qëndrojnë duart lart, shikoni që elastiku të jetë i hapur sa gjerësia shpatullave. Nëse keni elastikun shumë të vështirë, mund t'i hapni duart pak më shumë, por në përgjithësi duhet ta kemi sa gjerësia shpatullave. Tërheqim mbrapa deri ke pjesa e shpatullave dhe ngrej lart me ngadalë. Liroj supet kur zgjasim elastikun lart. Marr frymë. Nxjerr frymën ngadalë, zgjasim lart. Vazhdoj. Marrim frymë. Ne do bëjmë disa përsëritje. Ju në shtëpi mund bëni 3 sete nga 8 ose 4 sete nga 8. Gjithmonë filloj me pak sete dhe avash avash filloj ngrej setet. 4 përsëritje akoma. Gjithmonë këmbët janë pak të përthyera, shtrëngoj vitet, fusim barkun brenda e kontraktoj. 2 akoma. Edhe një të fundit. Me nga dalë, lirë duart para, lirë e pak duart, ullim poshtë. 4 përsëritje vetëm duart para, ullim poshtë. Para, ullim poshtë. Edhe një. Qëndroj para, dhe me nga dalë hapim lastikun, deri ke pjesa e gjoksit. Me nga dalë, drejtojmë para. Përsërisim, para. Hapim. E njëjta gjë dhe këtu me përsëritjet, bëjmë 3 sete nga 8 ose 4. Shikni sa vështirësi keni në elastik, edhe mund t'i ulni setet ose mund t'i ngrejni. 4 akoma. Edhe 3. 2 akoma. Mundohemi që elastikun gjithmonë ta mbajt hapur sa gjerësia e shpatullave, edhe gjithmonë nga vithet e poshtë janë kontraktuar barku. Qëndrojnë duart para dhe ngrej lart.
Fusim me nga dalë dhe shpatullat në levizje, duke ullë dorën prekin vithën poshtë, lartë me nga dalë, dora tjetër, lartë. Përsërisim dy sete për se cilin kra, ose tre, nga 8 ose nga 10 përsëritje. Gjithmonë kontrolli i ushtrimit është primarja. Gjithmonë mundohem që të lirë supet dhe mos kontraktoj muskujt e qafës. Dy akoma, një herë me dorën e gjatë dhe një herë me dorën e madhe. Liroj të dyja duart para. Katër përsëritje thjesht para, që të liroj krahët. Sepse elastiku nga tërheqet është pak i lodhshëm, po avash-avash, duke e përdorur gjatë gjithë kohës, e të mësohet. Edhe një akoma. Qëndroj me duart para në drejtimin e supës dhe tërheqim pa derek e gjoksi. Katër përsëritje. Edhe dy. Edhe një. Liroj me nga dalë elastikun poshtë. Edhe pozicionoj ke këmbët. Mos harojmë që elastiku është i hapur. Këmbët janë hapur asaj gjerësia shpatullave dhe shkelim elastikun me të dyja këmbët. Kapim pjesën e elastikut në mes të pulpës që ta bëj pak më të vështirë dhe mos ta kapim shumë lart. Hapim krahërorin para. Shpina drejt dhe tërheqim mbrapa. Mundohem që mbryllin ta kemi sa më afër me anësoret e trupit. Vazhdojmë. Një. Poshtë, dy, tre. Në gjithë ushtrimet mundohemi që të bëjmë tre me katër sete, tetëqe, dhjetëqe ose dymbëdhjetëqe. Tre akoma, edhe dy, e fundit. Mund qëndroj pak me duart mbrapa, mundohemi që të trupin pak më para. Dhe të qëndroj, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, mirëm e nga dalë elastikun, e kapim pak më lartë, shikëm që elastiku tjeti barabartë. Në pozicionin që jemi trupit drejt lartë, mundohemi gjatë gjithë kohës që bidet jenë brënda, barku i kontraktuar që mos parkoj asë një herë mesin. Të dyja duart janë para, dhe fillem e biceps, tërheqim para, dhe me nga dalë në shëtë poshtë. Marë frymë lartë, nëzjerim frymë nga dalë poshtë. Lartë, poshtë. Vazhdem, 4, poshtë. 3, poshtë. 2, poshtë. Edhe një akoma, 1. Ishte një seancë pilates që u zhvillua me ndihmën e një elastiku që të gjithë mund ta merrni në shtëpi. Herën tjetër do shikemi prapë me elastikun, se është diçka shumë e mirë për të gjithë ju që ju ndihmon goxha për të gjithë ju që jeni në shtëpi, që të punojmë pjesën e këmbëve. Faleminderit, na ndiqni herën tjetër. Sa hajde, faleminderit. Faleminderit vajzat e City Fitness, në kohë që ne jemi drejt për drejt. Mos haroni ky emision. Nuk stopon asnjëherë. Pyetje helbete do të thonë ju orë Ermal, po je pa qef, Sara është pa qef, nuk ka. Shqyr Zotit jemi të shëndetshëm. Këtë mos e thuajti se unë dy herë. Po, ti, okay. Por për fat kujdesemi për vete, për njëri tjetrin që ky program të mos mungojë asnjëherë, edhe pse duket si mangë kështu i përjetshëm. Që ti e çdo ditë nga ana të premte, por ja kemi dardh e kanë ikur shumë muaj, jo? Na ule fare psikologjinë. Jo, më vjen keq, por është për të vlerësuar që ata që na ndjekin nga shtëpia, më thon këta e kanë Terezisë rinë rehat. Jo, na ai Terezi motër dhe vlla se jemi çdo ditë live. E më që jemi këtu, falenderoj shumë Adidas Albania për veshën time. Faleminderit edhe Niko që
Po, kujdeset për një në tërsi, shumë faleminderit edhe për mua. Niko, edhe Tali Well gjithashtu për veshjet e mia. Patjetër, është koha për pak horoskop. Horoskopi filloi. Horoskopi filloi. Ora 7:05. Mbamë të kengën. Fatin dokër kohën. Ja, bravo, bravo. Nuk i dhaj që e moçme ti sa mendon. Ja, më dash, mama, i mbaj më. Je young. Jam. Me çfarë nisim ne? Atëherë, me dashin do ta nisim me dashin, po që... Mos bëj mirë lëmsh publikun dhe regjin. Ta nisësh për shembull me binjakët. Patjetër. Jo, ama me dashin të keqen, me dashin. Jo, se diçka dëgjona ndër gjë pastaj. Duhet thënë që i kemi këshilla përgjithsisht sot. Duhet mbajtur disa gjëra parasysh. Këshillat e ditës. Dashi, sot do të mbeti në mes të rrugës, le të themi, pasi do t'ju anulojnë të gjitha planet dhe nuk do të keni asgjë për të bërë. Do të keni mundësira shumë për të marrë vendime të këshija sot, kështu që rrethojeni veten me njerëz të zgjuar që të mos rrezikoni dhe të merrni këshillën e tyre. Do të vijoj me Demin, nëse keni një projekt në mendje apo edhe plan mbi diçka, ajo që duhet të bëni është të shkoni tek personat më pesimistë jeni dhe të pyesni pasi mund t'ju thonë pasojat negative të cilat mund të mos u kishin shkuar ndërmend. Është një propozim shumë interesant që unë nuk kisha menduar. Pra të mos shkosh te Sara që thot, "Yes, bëje, jepi drejtim, por të shkosh te ai që shikon gjithmonë të errtën e gjithçka ajë dhe t'ju bëj të hapni syt. Mos lini që fjalët e tyre ama t'ju ndalojnë, bëjeni projektin, por dëgjoni rreth e rrotull edhe për anët negative të këtij projekti." Të vlerësoj shumë sa Gjordeni ashtu siç vlerësoj që tani ti do të lexosh binjakët. Po sigurisht, ata e kanë rradhën. Binjakët për këtë tente, lajmi i mirë se sot vetë besimi juaj do të zmadhohet. Lajmi i keq se disa persona mendojnë se po e teproni pak. Dëshironi të jetoni siç thonë të tjerët apo siç doni vetë? Për të cilën këtë dilem. Një frymëmarrje fjalës. Po, do të bërë. Dëshironi të jetoni si shton të tjerët? Frymëmarrje. Apo si shtoni vet? Wow, interesante kjo. Për të zgjidhur këtë dilem, merrni në konsiderat të flisni me dikë më të madh se ju në moshë dhe do t'ju japi mendimin e duhur. Me shumë këshilla shkojmë tek Gaforia e dëgjove edhe ti muzikën që kemi për bazë muzikore. Sigurisht. Atëherë ngrije volumin e ekranit. Muzika latina më duket. Flas me unë dhe flet la muzika. Kur vi Vera, ti gocë nuk do flasësh fare në emision, se do jetë gjithkohës kështu. Sa mirë. Po do më vishë ndonjë gjë si balerina, po do të dalë kështu. Shimër qa bashkë prezentuesi si kam, sa legro, sa... Ua! Atër, ja, njeriu që nuk ma do të mirën që je ti, unë po të kërcej, bën mikrofoni va. A, po këtë duhet të marrësh parasysh ti, hajde. Ka gjithmonë një arsye, prandaj shikoni dhe takoni njerëzit pesimist, do t'ju thonë, bën mikrofoni zhurmë. Shkojmë të Gaforia, aty jam. Po, të Gaforia jam. Jeni të mësuar tani me ndjenjen që kohët e fundit nuk i dëgjon më njëri pasi kam prioritetet e tyre gjithë se cili. Duke pak dramë kjo, por... Sot ama, do të gjeni dikë i cili apo e cila do të jetë në gjendje të ulet me ju dhe të dëgjoj nga fillimi. Nga aja dhe të zhëja, deri në fund. Mos e jepni shumë vetën për balë të personi që jeni të emocionuar. As në vizë do të majsara, as e bërë të mos në vizë e marë. Mos në vizë dhe pak shenjën të ndë danis, është Luani. Nëse disa njerëz janë shumë kritikues ndaj jush, sot mundohuni që me shumë gentilesë të largoheni dhe të mësoni se nuk janë ata ajo që ju kërkoni të shoqëroheni për gjatë jetës. Pavarësisht rolit të tyre, bani parasysh se cila është jeta që dohoni dhe vizionin e pastër se si të arrini synimet tuaja sot. Mos i lini këta njerëz kritikues të përshënumorin. 0-69-92-92-6-4-6. Ky është numri ku duhet vazhdoni të telefononi edhe kur ne nuk e përmendim, nëse e mbani mend, vazhdoni të rezervoni telefonatën tuaj për të gjetur personazhin e puzzle. Yes. Një nga lojrat, e shohim tani. Tani pikërisht tani. Po ta prish regjia aty, ja ku shohim personazhin e puzzle. Është një portret i ri. Jemi tek personazhet shqiptar apo të huaj, është femër apo është... Dukshëm është një femër. Mashkull, dukshëm është një femër. Dhe dukshëm është një nga vajzat për mua më të bukura të ekranit, të kinemas dhe jo vetëm. Po të shkoni afër luaj tani në pjesën fundore të ekranit, prap mendoj që janë treguar një zëmër gjerë prej Luani, sepse po thuaj se pjesa unë të sy është e dukshme. Pak e vështirë, Mali. Moj Sara Gjordeni më vjen keq ti me këtë gocën e ke 10 foton celulari ke të kësaj. Vërtet? Po pa tjetër. Nuk është Kylie Jenner. Po s'është aktore Kylie.
Nuk është Kylie Jenner, ja e Sara. Një ndihmë siç ne do t'ju ndihmojmë tani të ndani njëherë përgjithmonë dilemën e ushqimeve. Mahat, mëngjes dhe darko, bobo sa mahat. Sidomos ata që rrinë në shtëpi, nëse rrinë në shtëpi e ke mendjen vetëm për të ngrënë. Nëse le dikë në shtëpi, do jetë me kokën te frigoriferi. Por edhe nëse e keni kokën atje, pasi të keni takuar një herë të vetë me brikenën në trokit, do të mësoni të keni një edukat me ushqimin. E vërtetë, shohim pak dietën e ditës se çfarë na ka sugjeruar ajo për të tjerë. Ja, ta shohim. Mirë se erdhët. Receta e ditës së njëjtë fillon si gjithmonë me mëngjesin, ku kemi llogaritur një fet bukë integrale, që shkon diçka te 40-50 gram, edhe në varësi si është gatuar buka në pjesën e ngjeshjes së saj. Me një lumëgjiz, pak vaj ulliri, një rigon dhe pak avokado lart. Një të katërt në avokados ose një të dytë në avokados në varësi të masisë së avokados. Zemra, fruk, 150 gram, 200 gram. Dreka, unë jam korçare dhe pëlqej që gjithmonë të kemi një herë në javë byrek. Dhe besoj gjithë shqiptarët e kanë në shije dhe në dëshirë pjesën e byrekut. Një copë byrek me spinaq, e shoqëruar kjo me tarator. 200 gram, 250 gram tarator, me një lugë vaj ulliri lartë, pak faralinin që se dëshironi, edhe pak kopër mund të shtoni, sepse jep një shije shumë të lezetshme. Zemra, një frut 200 gram, frutin në varësi të dëshirës tuaj. Darka, një sallat me spinaq, pul, pak krembëri, i bërë veç ajo dressing me kos, piper të zi, vaj ulliri, arra të kabërdisur e lartë, dhe 40-50 gram karbohidrat kompleks. Ju faleminderit. Faleminderit ty brikena saj, o mbëllush brikena o zot. Prandaj nuk e kështu më në përstirë sot. Shumë e ëmbël, ne do të vazhdojmë të jemi me vigjëreshëm. Do vazhdojmë, do ta nisim thuaj se nuk e preke fare. Ke një kuriozitet që na hëngre me këtë kuriozitet. Në fakt jo vetëm ti. Nuk kemi shumë. Dhe kolegët e tua vigjëresha, kurioziteti do të jetë ai që do t'ju shtyj përpara me ditën. Sot shumë njerëz do të mundohen t'ju kufizojnë apo t'ju mbyllin, por ju duhet të thyeni kufizën dhe të zbuloni gjëra të reja. Hey, teatr, moj teatr, film Hollywoodi, projekcioni, wow. Përdorini këtë kuriozitet më gjordeni, edhe për jetën në çift, merrni guximin të bëni pyetjet që keni dashur të bëni gjithmonë. Vërtet. Të kuriozohesh për partnerin. Do ndahem pastaj ti. Ai nëse është vigjëresh për partnerën, që të mos e merrni personale. Hajde. Ja kalojmë tek peshora, çojmë se çdo horoskopik të tente për peshorin. Të mbaroni punët e përditshme, nuk do të jetë më rëndësishme se sa të nisni gjëra të reja sot. Të ndërroni vajin e makinës apo të blini ushqim për kafshën tuaj, mund të pres. Mos e joni rutinën e përditshme, t'ju ndaloj së menduari se jeta është një aventurë. Merrni në duar çdo mundësi që ju vjen pa ju ikur koha. Dhe me qemi tek këshillat, ne bëmi pak më të mbledhur. Fast and Furious, edhe përmblidhemi, sepse jemi të merë me kohën, ora është 11:28 minuta. Jemi të kakrepi, do të ndjeni të ngecur në një situatë, apo gjendje emocionale të caktuar, dhe gjëja më e keqe do tjetë se asë do doni që të dini prej saj. Takoni me miqtuaj dhe qëndroni të hapur për sugjerime kujdiet mbase ka një ndihmës për ju. Shigjetari, se do tjetë një ditë ku do merrni shumë vendime të vështira. Dhe jeni midis dilemës nëse doni të bëni vërtet atë që duhet, apo atë që ju thot zemra. Fokusoni në përfundimin e gjërave. Nesër apo ditët në vijim mund të jeni pak më elastik, ndërsa sot duhet thjesht të mbyllni këto projekte që presin. Prap një këshillë shumë esenciale, por për britsjapin, të ndani të mirën dhe të keqen dhe pastaj të vendosni. Duhet të ndani se cilët janë njerëzit negativ apo pozitiv që keni pranë. Pasi keni bërë të ndarje esenciale, jeta do të jetë më e bukur dhe mbi të gjitha ju do të keni sukses në këtë ditë. Jemi të kujori, sot gjërat do të thjeshtohen shumë, si për shembull do të hishni qafe, të mësoni sa njerëz toksik, nga jeta juaj pa e kthyer kokën pas dhe pa u ndalur as nga pasojat. Nëse kjo po ndodh në rreth shoqëror, mbajeni fokusin tek ju dhe personi tjetër dhe mos u ndalni nga fjalët e të tjerëve që rrethojnë. E vendosim skaletën në tavolinë, lutem shumë edhe telefonin mobile. Shkojmë tek peshqit, ju jeni më shumë bujar se duhet, ka pasur njerëz, por ka edhe sot që do të përfitojnë nga bujaria juaj. Tregoni pak më të rezervuar dhe disa gjëra mbajni për vete. Me peshqit i zdan, e kemi përfunduar atë se çfarë planetet tonë, por ne kemi mbetur tek Partizani Vogël Velo filmi i parë, dy të tjerët janë tani. Patjetër, na duhen titull, telefononi. Na bani.
Ka gjithmonë një betejë në studion e Trokit, si është Luani Vigjeresha Binjakët, kështu ndodh edhe në shtëpi nga vendi 12 tek vendi i parë. Shohim shenjën më me pak fat të ditës. Mos u trishtoni kushdo që tjetër. Po ishte Luani gjej vend e fikur. Gaforia që ishte në nevojë për të dëgjuar nga dikur sot në vendin e 11 ujori. Është ujori për të ecur me peshore në vendin e 10. Shkojmë tek vendet e tjera. Në vendin e 9 kemi shenjën e dashit për këtë temë nga fati. Në vendin e 8 binjakët. Mos u mërzit Vlaçko, do qesh. Ambasada Biz. Luani në vendin e 7. Vigjeresha në vendin e 6. Jo. Në vendin e 6 shigjetari aty 50-50. Jemi në 5 shenjat më të bekuara, peshqit në vendin e 5, 4 Vigjeresha. Bravo, dashuria për ty Vigjeresha është e sinqert. Në vendin e 3 Akrepi. Në vendin e 2 shohim shenjën e Demit. Bëj kalkulime tani kush në vendin e 4. Shpejt, shpejt. Për Briciapi. Briciapi është në vendin e 4. Shënja që deri tani në dritare në balkoni bërtet gjithë botës, sot është dita ime. Po, bëni gjëra sot, plane, bëni që të doni, është dita juaj. Ne tani do ikim pak, e do kësejemi me një kesadia aty në kuzhinë, që pështatemi pak këtë muzikës. Trokit me shirë, brendo spa ju, mos haroni telefono. Paci!